financiare, ka shumë studentë që ndoshta detyrohen të ndalin studimet. Kur i ndalin studimet, normalisht rrjedhimisht nuk i me ndjek ëndrrën tonë dhe keme pas shumë të vështirë mandej edhe krijimin e një stabiliteti, domethënë së së ardhmes. Ndërka zonja Shërkini, nga opozita është cilësuar gjithmonë arsimi që nga qeveria Kurti nuk është bërë mjaftueshëm. E kemi këto sigurisht edhe testin PISA, që është parë si një dështem i qeverisë Kurti, që janë aplikuar politikat gabuara. Në fakt, nga opozita ne nuk kemi kritika vetëm për arsim, kemi kritika për të gjitha fushat, por unë besoj që dëshmia më e mirë është pikërisht suksesi që ka qeveria Kurti për vitet e fundit, edhe dëshmia më e mirë, një punë të mirë që është bërë nga qeveria Kurti është pikërisht edhe rezultati që na i kemi pas në zgjedhjet e kaluara, që është 51.1%. Është e vërtetë që kemi ende punë për të bërë, por çka është e vërtetë tjetër është që janë bërë hapa të parë dhe shumë të mëdhenj, edhe shumë me impakt pozitiv sa përket prej qeverisë Kurti, që nuk janë ndërmarrë më herët nga qeveritë e kaluara. Ne po flasim për shembull për pas pjesës studentore që përmenda më herët, e përmendëm më tepër edhe për planin e ri qeverisës. Te plani i ri qeverisës janë kriju disa iniciativa të reja po ashtu, të cilat prap nuk kanë qenë domethënë më herët ekzistente. Po flasim për shembull për pjesën e bursave mobilitetit. Pra në më herët e përmenda bursat që mundsojnë studimet brenda Kosovës por edhe jashtë vendit, por në anën tjetër tashme qeverisën e re me plan programin e ri qeverisës do të ofrohet po ashtu edhe bursa e mobilitetit. Çka nuk kupton kjo? Është sepse studentët të cilët domethënë udhtojnë e kanë një distancë të udhëtimit prej vendit ku jetojnë dhe prej vendit ku studiojnë, mandej ajo bursë do të aplikohet për ta. Dhe sa më e gjatë e distanca e vendbanimet edhe vendit të studimeve do të variojë po ashtu edhe vlera e bursës. Testi PISA, sepse është shumë e rëndësishme, sepse është themeli. Bëhet fjalë për fëmijët cilët janë prej klasës së parë deri në klasën e 9 dhe ka qenë shumë dëshpëruese kur kemi dalë të fundit në testin PISA dhe ka dalur që fëmijët në klasë të 7-8 nuk dinë ende shkrim lexim. Po, në fakt, këtu çka është e rëndësishme të cekët apo të investohet është pikërisht në zhvillimin edhe mendimit kritik. Është diçka që i bie nuk është investuar mjaftueshëm.